接棒。讲什么？到底讲什么东西？我是咪。宝。Yes。Ну ты совсем зля. Просто лям кто? С скати это, а лёра мы мне лёра. Я по мусе лёра ту. Шикай кто кто скавеза? Я я, сейчас здесь кишим брате. Окей. Мисе, ви ме контролуем прап се дрис кун бэрлэй. Ushimin? Ashtu ushimin? Po, edhe misra, da? Po. Ama, si jena me vezu? Dobre. Dobre. O, Flore, kështu ka shumë këtu. Po, e, mos i jetë shumë. Ka me marrë vezë, edhe i pulë këshë. O brownie! Ani... Mirë më njësi! God no... Ka? Ja. Si je? Se dje bas me je, kanë qenë njerëzit u lujtë këtu. Po. Po, pra. Ndalohet më të luash me këtë. Tashmë ndalohet. Edhe prandaj u mërzit dje. Se ka kuptu që... Po. Buçko, futu brëndë. Hajde. Diteja nuk e di pse të shkon shumë, ti jesh një krye fermere. Faleminderit. Ke edhe një ferm tatën në të ardhmen. Po. E t'ja tregu shifin këtyre që janë këtu. Nuk e di, a ke qenë ndonjëherë është një ferm? Aha. Që s'po ja them emrin. Është një zonjë që ka lënë Francën për të ardhur për të jetuar në Shqipëri. Jo, s'kam qenë, e di historinë. Apo thua për atë që. Po, dhe ka një ferm diku këthe nga Berati, po... Po, periferi, ka, e kam parë, se është nga atje, po, nuk ka bëj. Po. Jo, s'kam qenë, po e di se... Jo, është franceze dhe ka në Shqipëri, e këpëton? Ah, jo, bashkërdi... Në nëse se për është një gotë shqiptare, që va të hapë një fejta. Nëse, bashkërti ka ndru jetë dhe i ka ngellur ferma komplet e saj. Dhe të shkosh, atje, mënyra se si ajo të pretë, ushqimet që ajo gatua dhe... Do më dhe një gjithë menagjimi i fermës, të le Dhe tani që po shikoj që po idhje e misrën, po më kujtoj edhe. Shqy që never say never. Si djetë. Po me këto që janë këtu? Për punët për gjërët? Pa. Qa ka? Qa ka me ta? Ka. Qa ka me ta? Ka të për punë. Këtë. A më duke të sikur zba si gjo. Ne pra. Ketat, Nga këtë moment e tutje, ndalohet të mere në krasi bebe, e kuptën? Okej. Okay. Por ishin dy keca jashtë? Okay, jo, gjitha kecat jashtë, në vidë mrena aty. Tani, ti fusim kecat brënda? Jo, basë dhe të hangë. Jo, ta shi do të lësh jashtë, do të se do pinë dhe do hangë. Ju aty apo ishe? Ishin e hapur. E i cëm do li këtë. Kare ishe dhja aty brënda, dy dhja. Kikë mërë anena. Ishin të mbëllurë? Ane. Jo, ishte hapur. Ti ishte hyrë në dalë. Unë mendoj që ato të kenë hëngër dhe tani. Po pra, pa tjetër. Si në gjumë. Po, po. Që të ka qenë e hapur, kam pire, kam bërë shokët dhe shokët. Kështë që duhet me mjeldin. Po pra, duhet me mjeldin. Okay. Ta da si kovën? Po, po. Ja të marrë qumat me pastel. Lozin dhe fusim aty brënda, se nga bun të është këshu në të ndalët. Lëre, o buçko, bëmë e pastrimi, se nuk e mbando të lozin. Nuk ka ku shkoj lozin. A do të ta mbyll aty, mbaroni punë. Ku me lozi? Po jo, jo, thosht të... Jo, jo, nuk më pëngon mu lozi, në atë aspekt. Vetëm të një ilja së pëngon. Të marim të jetë këtu? Po.
e kanë, është kjo e të lopa? Po, të ajo të gjithë. Allah zikë. Sa largë e ke lënë ato? Mirë më gjithë. E kene lënë të largë ato? Dashur. E kene lënë pak largë ato? Po, po. Merë fut e brëndë. Bushko, nuk ka probleme edhe po dollin kecët, se nuk kanë ku shkojnë. Po, po. Bravo. Leja ti ke legjeni. Leja të se aji bezdisë të. Ikë mëra nëjna krishë, kjo e gjithat venë. Tu e gjithë me hypë. Buqko që i thot kesit kryç. Kryç. Po e shant. Po e shajt, o goma. Te bulizu. Unë me hirë që o majmun. Hello, kërë. O fërë, mos duhet pak nga ju që është në ishina? Po pra. Pas ka qenë këshua, më duke se pas ka qenë të gjithë, pas ka qenë... Pas ka qenë shtroje, poshtë. Shtroje, ok, jese e hishtë, së kështë problem. Ja, të asilëm. Se prandaj nuk... Të asilëm. O, zotë. Një... Durim dhe jo mu hatje. Ja, fillove ti. Fillove ti. Jënë ca momenti që do doja shumë mos kisha mu hatje. Dhe të marrësht ato kapset. Kapset e robave? Ki përësysh, po. Dhe me thënë shikon që kam bërë. Hajde të kukë një. Kanë bërë në shimin për poshtë. Edhe kanë lënë në këtë për këtu. Sa për më rapsh janë, o zotë. Po duhet të gjohesha unë. Ti bëra. Këtë të... Hajde, shtim këshu. Nuk ka gjatë. Shë të bajtë. Këtë në shku. Se bërë që në shumë pjesë. Êshtë mund t'i përpunuar. Ama i disa pastrova aty, ta një gjete. Gjithë natën kishe. Kujdes. Ua, sa më tremë. Sa e madhe pas ka qenë kjo. Ua, sa e re mirë. A, se dhe përdojnë për gjitha kafshët. Po mendoj kur të dalë, kur dojnë nga qërëshori, të bëj një parfum të tilë. Pse jo? Kujda. Bravo. A, përmi se po vjenë, është një mirë. Po, mërë një këte që kam në të të këmbët, të ta dashi e shtrova për shimë. Moj ti, moj. Moj rrugatëja. Hajde një këtej, lejë një dejve të hajnë të do. Ditea ti ke nevoj për dike që të mbaj dhimë kur ta mjellëshë? Mhm. Kusë do rime ditea në të dhia? Se duhet me u mjellë dhia, për të ti kusë në mbaj. Po di, se isha të premë të mbëm të një të mpunë. Kusë do e për një të problemë. Ti buqë do vishë me mua? Oke, që nga shakër do kretë kjo lozi? E, ato në dhjetë veta, ti buqë do vishë me mua. Në me zënë në të dhjetë. Të tjere të rimi shikoni jume, që ishe të gatshëm. Ti buqë do vishë me mua, do pasërëmi qik lopën, larën, do pasërëmi qik vëndin, që të fillojnë me mjeljen. Qa e me... Ha, mere, mere? Jo, jo, jo. Hej, këse e mbilo. Ka më ndër buqka? Olo zi, zi bëjtë poshtë. Olo zi.
Pastaj, me të mbaruar këtu ditë, mbaroni mielin aq sa duhet, jo shumë te dhia. Ja. Hidhini këtë ujin edhe i kena kryzit. Edhe pastaj vim ke lopa, edhe zvendcohemi, futemi gjithë në procesin e mielit. Okej, në rregull. Dhe kur lirohemi, bëjmë një punë tjetër nga gomari dhe nga luna. A nuk do e bësh lunën dhe gomarin para se të mielim lopën? Ja, se besoj, do fillojmë se nga gjithë zgjat si proces. Ka mall se se arrim dot. Okej, çiti. Hajde, hajde ne, shpejt. Allo, Zik. Çfarë keci mund të jetë këtu, valla? Çfarë ky që është? Ka që energji, shish, u thyn me. Ta dim dhe ne. Po pra, çfarë çfarë? Çfarë? Kto jo biri. Sa po i vura. Sa si ti balta këtu. Hajde. Bravo. Bravo, jeni shumë bashkëpunus. Nuk e di pse grupi para ditës është gjithmonë më me energji se më me energji dhe më frytëdhënës në punë. E di çka u bë dia mazi dhe më fut stres. Të bash. Po të stresova. Se kush e merr kështu si loj, si me ardhmë. Po, si me ardhmë këtu. Kush të kapi çik kamerën ose të kap kush. Ta cilë kovën dite? Po, të ta. Okej, okay, të jemi kellet. Okay, të vetëm kënë me mjetë. Yes. Meri këto jashtë shprit. Ti ndjerë? Edhe pak janë jo. Dy këtu. Këto vetëm, se ato e ndjerën. Janë dy vogla këtu. Edhe ti qka duhet me ashtu qik. Okay. Dhe me të maru mjelin, sigurohen që ti jeni dhe ujin edhe këto. Dhe më thënë edhe ujin, për që ta myllin këtë si. Këto kanë, ato duhet me kontrolu, edhe pse djej vura. I kovë, okej. Okay. A ta mbyllim lozin, hajde lozin. Lozin kyçeni? Hajde tani. Pa të mbyllim të gjithë, që ajo, shi, jamon, shi, ka pe pak. Kush? I gane. Hajde, do me hajde. Do me kajdo këtej, për i të cjell unë. Hajde. O, e, shku lozin, a mund të ngrej këshu, ta marrë? Po, për da fundur atje po. Se... Hajde, moj. Dalo. Bushko, mirë, të kështë marrë dhe karotës, në pasë e majmë dhe të tjetë. Hajde, bolë. Majë menë që do të bëjë, hajde të. Majë menë që do të bëjë. Ta giva mishin. Hajde. Wow, të rëbë. Kush lozi? Lozi. Hajde pak me mua, të lutam. Hajde. Se kap do të opa? Se kap në gjanë. Opa. Ua, ej. Hajde, hajde. Hajde. Jo. Po pëse lidhe o Niko? Ha? Hajtë, ma si, ma lidhe mua. Mos lëviz. Mos lëviz. Jo se gjë, që një gjëtë mos lëviz. Nuk e... Sorry, kështë. Të lutëm, o Niko, urgentisht, nëziri ditë këtej, futi brënda dhe mbyllë e derë. Pa. Hajde këtej, hajde. Hajde. Hajde, hajde ti. Ashtë. Hajde. Okej, edhe mos e apni më derë. Jo. Faleminderit. Nuk pas ka dalë fremen. Që ka? Avullat të nxjerë. Po bre, ka bëtë ashtë. Duhet me lathe e pasaj këta? Ka. Ja, hajde të kalenë në ty këto. Okej, ja. Ata bëjë për respekt. Hajde, moj. Gjimus pak. Pa.
këtu, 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 nëna, këtu. Këtu me nëna ima, këtu. Sa e kushe di kanë piketësat më shumë të të tjetëve. Qëpe? Unë në sja. Jo, jo, mos, mos, të mita, mos lëviz. Mos lëviz. Jo, se u stresu. Në. Gjan, gjan. Jo, vetëm pak, të lutem, vetëm pak. Ja, se për fërkolla li vetë këta. Që e ka gjan. Ti në le pa gjumë, moj. Ti në le pa gjumë, në të kemi zemër. Zduket si kur ka dhe shumë, a? Ajo cica ndenjë shënë që i kësi më... Ajo, po prapo, si kur... Në dhere pak. Në të të bëjtë. Mendoj që... Ja kam pi qumë shti. Mosu mërzit, mosu mërzit. Të kemi gjanë. Të kemi gjanë. O, moj zemra ime që ke shurë ti. E bukra ime, moj motra ime. E pa qëtëm veç gëzime. Flor. Po. Po kjo rritu piku. Një sekundë se nuk dëgjoj. Karrota që kemi marrë. Qa the? Mire të këllu. Tu, fillu rritu qa? Të këllu. Po, s'ka gjëmër. Zemra, të shi shko derdhe atë ndi. Mhm. Edhe fillu me mjellin. Pita të heshen e qëtë pjesë të, a të heshen? Lara, mi më gjithë. Mi më gjithë, Lara. A këshim lidhë qikë shkurt, Lara. Ku të rejten të? Shtyri qikë, Lara, ndë... Shtyri... Bra, bra, bra. Bravo, lë. Ashtë të bravo. O për ku të rejtë në këtë? Ja, ndë nga mbravo. Buçko, ma silë qikovën e mjëllës. Ma silë qikovën e mjëllës. Niko? Qikovën e mjëllës.
E ke defuz. Kujdes, më shri. Po. Ketat të lirë, o? Ketat të lirë, po brënda rëthimit. Po, jo po. Me dele. Jo me dele. Jo, jo, normal që jo. Ta shi të lutëm, bushko ma e përën këtu dhe mos të... Në dali një për para lopës. Ullin, asë... Do të mash me dore, no? Po. Dhe shkikjo gjitha? Jo, t'iqet. Jo, asë i gjë ke lukë. Oke. Okay. Ikë në kalli. Të kalli këtë tili. Të luna apo brani? Të luna. Ate e ka një sëllurë. Brownie ka. Hmm? Jo, jem të hesh pak me të. Ke brownie të pasleka. Me pa lunen, në është ati lunen di me pa mami. Mos u bëj shtatanike.
Hi, Brownie. Tashi, a mund futem t'ja e pastrolunës atë vëndin? Do t'me pastrolun e saj? Po, ishte shumë kesh, shiku kje aty. Ku? Këtu, këtu. Po s'po di. Petë t'a pysim Florin, tashi. O, Flor, a t'futem t'ja... Flora, do pak ndrim? Ka ujë, thjesht ajo do me dalë, po mos e ndirni. Thank you.
Po shiko, zgjidh këto që janë këshu, që është si bar i gjatë. Aha. Dhe këto ka qef. Luna, hej. Problem. Jesh Florio për të ru? Një dhe stala të po andi është për të pastru të pasë. Po, të kam halme, në putë me në mësë. Po, ata Florio më sashë. Po, në vërë në pasë mësë. Se gjëran. Se dje... Se thanë dje, që kishtë në dje? Kujtje shu? Jo, e hanë në suna. A, i tje shu këshu shqim të njom? Mhm. Zaj që të ka. Luna! Mere? Mere. Shpe, wow, sa shumë. Jo dhije, po a disi kishte bo? Po, e më dhe me Florin. A disi shte, mu ishte në të më dalë. Po më dilë një në zorë. E me thënë, kështu me? Më zi, më kesh, shumë më kesh. Ishte i lëngë, kësa kishte bo? Ishte... Ishte... Nuk e dhije, më thënë. Së dhe ke... A disi ka qënë? Me baj këtu e tja? Tani. E pastru t'jo. Kërë do bëja unë dhimë. A disi ishte? Nuk e di hape. Ja, nuk e pash. A edhe shushu që se në nuk. A të me adhikë të vjetë e këshu. Ska që se për dushi jemi pastaj të gjithë. Mos t'i dalim parë, no? Pa, pa. Gjo pa ka ngell vetë, no? Da e të jetër me pastru. Ajo lo, po me pastru këta? Ka. Po me pastru lunën, po me nëzirë lunën të një kamalë të tërpohet. Ti alëm dikujtve që kanë qërë? Jo, në lunën e nëzirë, po këllëm problem të i dalë. Më zbun shumë edhe i përshqësim. Këto dhe pastrojnë, a? A të e dhe... Kë... Kë ajo, që është ajo murë. A murë është? Për murën përdorim këto. Ha? Qa ka për të pastru të murë? Ashtë me bajkë, plan. Nutella. Unë po pastrojnë atë tjetërën. Cilën? Përdorim këtë për murën, pa pastroj tjetërën. Upsi dupsi. Po sa bojnë? Nuk është asë i gjatë, të kishe pa këtu? Po dhe hajnë vetëm barë. Tu ishte në kësho këtë... Dhe dhe përdoj, ishë shtuja, vjetë... Te majtë. Sa Niko jem të ba?
për dia. Jo, jo, po të kush duhet të vinte sot. Di që Gloria baby. Gloria. Po dhe Elsa. A shut? Unë s'di që së unë nuk të e fundet. E po sot mos ka pas për të ardhe Elsa, mos e të ardhe unë të ardhe. Në mos e tragedia shekullë. Në mos pita. Po më zemë. Gjithë ndarët janë të gatshëm për më ardhë me të punë. Dhe ma, dje Dionisi. Nuk qohet një. Dje Dionisi e erdi. Unë u vesha tash, a, e pesa pak roba kisha unë? Po. Vara, ishin dy pal bijama dhe një t-shirt dhe i pal qorape. I vara, fillova të vija iku. E pyti Flori, që bërre? Gomarin. Dhe Flori, më kishe pa që unë mora me gomarin. Pas rova mutin, i dashin busha ujin. O, zemë, adhe unë mund të vikë, shumë bërre. O, shumë një ka... E pra, jo. Në momenti që unë a ka marrë parasysh këtë gjënë që o, jam... O, linë, ose, unë kuptimin që do e bësh. Not hating me asë njëri, po tani edhe unë zdua edhe ti zdo. Dhe më sot i është unë kisha ja, për me flejtë. Ja, sot Flori, më zjojë, është, u që më, jo, që të sot asë e mjërë, jo, jo, të se po, edhe njëherë të bjenë, më zjojë, më. O zgjohëm, o më zgjohëm. Jo, më sot të kisha ndamin që zdo të shoja, se të kisha lëndë me Flori. Dhe ku është ditë e kravati, rrë ku. Pus, në fillim e kisha e cipër, të shë po, së do të në zjojë. Më stare. U zjova, Zemra nuk po kuptohet se qa kërkohet në këte format. Dje, disa po vetë kom bërë me Albanin, ishim jashtë në duke bërë me vetë. E dimi zemra se ju së dhe ishë të qerin. Ishim duke bërë me vetë për këtë... Për të pëjthusha që s'po di, thëshë nëse ku jam, që jam të bërë. Jam shumë mërësit me, thëshë. S'po e kuptohet. Kam një dy javë, thëshë më bërdau. Shko bërë këte, bërë atë, folmi një, folmi tjetër. Kam rëndi, thëshë t'je vdekë, kam dy javë që... Përpishëm 30 dhe në darka. Co a mërët në qesë, të bëjtë qita. Edhe prapë, thashë nuk delë të i klip, nuk kam zë presë e vëgjurë. Ja, në drejtë ke. Tani, të da pjesë në dje që në dhe shërë, dhe ma... Po fillë gjumë vitapa. Se me nuk... Shiko, unë me... Si e me ndojën, duhe me ndosë disa regula, pa. E ndosë e ato regula, ku e shofim që shkojnë shumë vonë, për gjithë, a ti. Më zdi që atë bëjmë parë. Së është ajo që të të rënjise. Më bilakë shpërë. Co, po. Hajtë t'i lajë unë, ja. Me vërtit të të qohesh... Dhe se unë do mje lopën. Shala me afton, kjo që kemi mjellë në këtu. Pak të kemi mjellë. Nuk bën kjo shpërë. Zbën në? Hajde me këto. Hajde. Si? Shiko. Kini kujdes se mos të harbohet. Jo, jo, mos e lidh, se e marru një bëju në gjyra. Prit, hajte, prit, prit. Kujdes, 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 kujdes. Ej, Luna. Prit, prit Luna, prit Luna. Moj. Ska që se ja ishim nga nga tjetër dita. Prit, prit moj. Pa, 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 pa. Ej, Luna. Ma e Luna. Ma e bëmë. Hajde këtu Luna. Ej, hajde këti. Hajde këti. Shqipë, shqipë, qatë bari do hashtë të njështë. Ndërko, po i mbush pa këtë, se këtu që në kanë. Wow, hajde me mua. Wow, thët ajo. Hajde Luna. Mere pak të më kuçka. Hajde, Qabari, qabari njën. Hajde mbushim me vekta. Ha? Hajde mbushim. Pa fa gomen, të pa gomen këto qashtë. Ske pse e banë këtë? Thjeshta hedhë. A, ujtin. Pri, aty? Atë cilë të rohën. Nuk e di afrove dhe këtu? Afrove. Dhe këtu nuk, a vjen dhe këtu? Yes. Ha? Yes. I sigur? Po ja, po afrove.�
Hajde shpirtë se qëmë bashkë. Sa të nëzirë më ure. E di pse? Hajde, hajde këtej. Hajde këtej. Shisa ka, shisa barka këtej. Ej, qetëso. Kam xhami. Vijeja me dy veta mbaron shumë shpejt këto. Normal. Po pse bësh tek? Po sepse disa thjesht luajnë shpirton. Hajde këto. Na fut, musha lugën. Disa thjesht kanë ardhur me lujt. Zisë se kusht bëjë si bëjë vetë. Unë e ka marrë parasu që du me netë sa më shumë këtu tani. Pikë, marroj gjoja. Ma futë më njësh? E të ndikë. Asi gjithë kemi bërë pri. Sa turbë. Nuk është kështë që me ndojni. Gjesha? Qëmë qëtë pjesë, shpo? Ha? Me. Që thot? Pysi Florin të ndrahë, me. Unë e pyta dy herë. Fusim tri. Dhe kur erdhe ti isha në gjumun? Kur erdhe unë, pa. Nuk. Dhe kisha shumë vështirë për sot. Mu më ka dhe në gjumi shumë vonë. Me gocat apo edhe më vonë? Jo, unë erdhe të pash në gjumë ty, po si shtë po më zite gjumë jasë aty.
E pa, hajde ma e lunën. Më së rinë ka mra pa. Dhe... Ej, luna, luna, luna. Dhe kujdes ma të... Se është e pak e lirë. Dhe i doli e gëzonit. Si shuhet kjo, që ka të vënë, ditare. E. Vetëm do ku bësh kujdes nga koka, mos të gjumë me bisht. Jo mos gjumë, po të dëgjoj. Kështu që mos u trem. Gjithmonë kovën mbaje, mos e lër në tokë. Mos e lër në tokë sepse mund të ta gjuaj me shkel. E. Nisa kom, O, Niko, u pastru kali brënda? Bravo. Edhe gomari u pastru. Ja, tani i bëri prap do t'i pastruaj unë direkt. Okay. Ujërat janë okej. Okay. Qetso, qetso. Qetso. Qetso, qetso, qetso. Ej, të kam gjan, të kam gjan. Qetso, qetso. Qetso. Super. Ska gjë.
Ta shike. E kjo okay, se po ha. Nuk e mos e dil para. Fal, sorry.